Tot İmam Nevevi rahimehullah teala narafen Ebu Hureyre radıyallahu anhu i cili thot se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka thon: "Për çdo nyje që ka njeriu duhet t'jep sadaka për çdo ditë që lind dielli." Andaj të pajtojsh dy njerëzit me zveti është sadaka. Të ndihmosh njeriut për të udhëheqë kafshën e tij është sadaka. Për të bart rroba mbi të është sadaka. Ose për të ndihmu ati në punët e tij është sadaka. Fjala e mirë është sadaka. Çdo hap që e bën drejt xhamisë është sadaka. Dhe largimi i pengesave nga rruga është sadaka. Hadithin e bërë i vetë Bukhariu dhe Muslimin. Në transmitimin e Muslimin nga Aisha radiallahu anha, e cila thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Allahu tek njeriu ka krijuar 360 nyje." Andaj kushtot Andaj kushtot Allahu Akbar, Subhanallah, Elhamdulillah, La ilaha illallah, Estaghfirullah, krejt këto janë sadaka. Kush largon një gur nga rruga është sadaka, apo një therr, apo një asht nga rruga njerëzve është sadaka. Urdhërimin e të mirë dhe ndalimin nga e keqja është sadaka. Do derisa të mushën 360 sadakaja. Fe innehu yumsi yawmaidhin wa qad zahzaha nafsahu anin nar, dhe ai që i bën gjatë ditës to vepra deri në mbrëmje e ka siguruar veten nga xhehenemi ose e ka mbrojtur veten nga xhehenemi. Edhe ky hadith është vazhdim i hadithit të mëhershëm që e përmendëm në dersin e kaluar, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se rrugët e veprave të mira janë të shumta, të lloj-llojshme dhe të ndryshme. Sa që nëse besimtari lodhet për njerëz vepër, e ka tjetër. Dhe këtë hadith del një mrekulli shkencore në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndaloni dhe mendoni, paranimi e 400 vjetëve midis shkretirës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e jep një të vërtet shkencore që ka të bënë me anatomin. Ska laborator, nuk ka, do thot, mjete për hulumtime shkencore, shkretirë. Ku njëzit edhe ujë s'kanë shumë, e jo më diçka tjetër. Thot se njeriu i ka 360 nyje. Që pastaj shumë kohë mas, 1400 vjetë mrapa, dvinë shkencëtarët, të bëjnë ato analizat anatomike të njeriut dhe denë shesh se me të vërtet njeriu i ka 360 nyje në trupin e ti. Dhe kjo të më thonë është vërtetue në për libra që miren me anatomi dhe sot të më thonë përmendën dhe të regohen ato. Bile të më thonë janë me numër të caktum se ku janë ato nyje konkretisht të më thonë në jetën e besimtarit ose në trupin e besimtarit. Një nga një të gjitha i kanë përmend dietarët, shkencëtarët e matematikës ose shkencëtarët e medicinës dhe i kanë përmend, domethënë, të gjitha ato në mënyrë matematikore për me ditë se ajo që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është e vërtetë dhe nuk ndron dhe nuk lëviz, sepse fjalët e tij janë të vërteta dhe vinë shkencëtarët i vërtetojnë ato dhe i konfirmojnë ato.